kopje shëmtuar, o kopje pa ngjyra. O njeri që ke dëgjuar që një debat ka marrë përmasa të mëdha dhe po mundohesh të bësh një të gjë. O fotokopje shëmtuar, atë që është bërë dhe the po dua ta bëj. Tash, mos u bëj kopje shëmtuar e çfarë kemi parë më përpara dhe the po dua ta bëj. Kopje shëmtuar çfarë kemi parë më përpara? Po. Po ti kopja kujt je? Është zalluar kjo njërë si temë. Edhe ne kemi parë më përpara që dikush fle me një burrë të martuar dhe bëhet e famshme dhe fal shumë gjëra për të bërë famshme. Dhe unë kurse si nuk jam mesazhet gabuara në shoqëri. Oj Selin, që kur ke ardhur në parë ke thënë du me net me Mirin. Ka po Kristi Ner. Jealous unë. Jealous për ty. O xhelozia. Lorna xhelozia viktima. Jealous për ty. Jealous për ty. Po ti si ke emrin ti? Lorna xhelozia viktima, se ti ama vete. Selini ajo që fle me burra të martuar. Bravo. Kush ta mësoi? Shoqja jote Ina? Ajo që fle me burra të martuar. Shoqja jote? Jo, e kam parë që ditën e parë. Jote, Ina. Selini që fle me burra të martuar je ti? Si mendon ti? Ti ma be, unë mendoj që emri jot është Lorna xhelozia viktima. Si jam xheloze? Emri im si është? Ma thuaj ti. Ti je Selin që fle me burra të martuar. Super. Edhe një herë? E dëgjove një herë, nuk flas dy herë. E dëgjove një herë. You're a loser, babe. Unë jam a loser. Po ti kush je? Ja, ke për ta pa. Ti je më loser se sa Jo, absolutisht. Nëse ti bën gjithçka për famë dhe fle me mirën për famë dhe ndryshon krevatin për famë. Unë fle me mirën për famë. Ti je ajo. E ke bërë që ditën e parë. Edhe çfarë tjetër? Çfarë kam bërë tjetër? Nuk e di çfarë ke bërë, ato e di ti. Unë nuk e di. Po tjetër. Unë kaq di. Hajde, hape thesin. Kaq di. Çfarë bëj tjetër? Nuk kam çfarë të hap asnjë gjë tjetër. Unë mendoj që ti shkon sa me një për lojën. Nuk ke një qëndrim të tëndin. Unë tjetër çfarë?